17% e pozicioneve të punës pjesë e shërbimit civil në vitin 2023 kanë betur të paplotësuara. Këtë evidenton raporti vjetori i Komisionerit për mbikëqyrjen e shërbimit civil, sipas të cilit nga 15.230 pozicione pune të raportuara nga institucionet e administratës publike, rezulton se 2.613 prej tyre janë vende të lira pune. Nga të cilat, 10.4% në administratën shtetërore, 5.9% në njësitë e qeverisës vendore dhe 0.8% në institucionet e pavarura. Shkaqet e numrit të lartë të vendeve të punës si në punës civil të mbetura bosh janë dërheqjet dhe pezullimet nga shërbimi civil për një kohë zgjatje më shumë se 3 muaj, largimi nga puna për shkak të masave disiplinore apo edhe zhvillimi i fushatës elektorale për zgjedhjet vendore. Ndër arsyet e tjera që përmenden në raport janë edhe migrimi i popullsisë, si dhe mungesa e interesit për pozicione pune në vende të caktuara jashtë qyteteve apo në bashki të nivelit të dytë dhe të tretë, për shkak të pagave të ulta apo largësisë me qendrën e banimit. Për këtë vit, në 500 pozicionet e shpallura në Departamentin e Administratës Publike, Ministria e Financave dhe ajo e Ekonomisë, së bashku me institucionet në varësi, rezulton se kanë nevojat më të mëdha për punonjës.